Shikues të dashur, këtu pranë vetës, ashtu edhe si burrat, kam edhe reperin e mirë njohur, Ariana Gushin. Jemi këtu, fillimisht të ndërlidhemi me moton, me pjes për në pares. Goldi, mirë mbrëma, dhe si e kështë përshkru gjithë këtë ngjarje pas tragjikës që ndodhi me Serbin dhe pas fitores që më në fund ndodhi me Armenin. Faleminderit edhe një herë për ftesën që keni bërë për këtë që më marrë intervistë. Faleminderit këtij shqiptarëve që jetojnë këtu për përkrahjen që më bëjnë gjithmonë. Se për këtë këtë punë kënaqë sot me festu fitoren që kena bërë, edhe me festu si pa më parasysha për fitora, me fitu edhe Serbinë në bashkumë gjithmonë. Me humbja u konë diçka e keqë, nështë që se asë njënë që unë një shqiptarë se ka përjetu me hirë, më ka do ka njerë si kur më mvdek dikush nështë, në qatë moment të konë për. Sa ne tu i mendu dhe sënë dhe shafalë të ke fundit është loje, më vicinati u konë që i në konë për shkijet. Po, fitoria me Armeninë u konë ajo që ka kthyer ato komplet. Unë nuk jam demoralizu me lojtarët, as me kombëtarën, as me tifozat, as me kurrgjë. Ti doja ndërlidhesha. Cila ishte momenti apo cila ishte gjëja e parë që Goldi bëri pasi pa që minutat shtesë morëm ca gola? Se di valla, kesh njerë mendoj që me 0-0, se po diçka që të ndodhë, po kur e në ngolla, e di që kom sha. Ama... Me kanë ishe në atë moment? Jem kohë me do shokët Preshevës, i kom pas nga vetë. Një i Prishtinës, dy e në kohën Preshevës. Kena po lojë në Tiranë, se kom pas punë për dhe intervisa. Në Elbasan së këna mujtë me shku, po kena ndhej në Tiranë. Që që ajpi më lefit keq, që kom shohë shkijet, keq e kam pas që kom zanatë, që që... U kohën diqka që se kena përjetu mi, po thëmë thimë të dek dikosh, po u këthy fitoria dhe që qërë zotit deshte, jo dhe më kohën me neve, ajo par e mira. Ti lam gjitha këto, mirë kemi fitu, jemi kualifiku, do të ndërlidhësha pak të kjeta private, pasi që shumë interesohen, dojnë me ditë se Goldi është endë në lidhje. Qysh është endë në lidhje? Po, përshka këse me një intervjist, keni cikë se jeni në lidhje, dhe isha ndërlidhë ato të kë pëlqimi i hoqës, mund nasë që arosh lutën pak. Se jam për atyne që danë me bo famë, ose që kallëdojnë që jenë da, ose që jenë livë, ose që jenë gjërosin flokë me vdallin për tale. Une, lidhjen e kom diçka private tjetës, ose diçka në pjesë e familje, të din. Edhe s'kom qef asë grujën me bo publike, se nuk është diçka që knanë, ose që bon diçka. Edhe kom qef me mojë sa më shumë privatsi. Jeni në lidhje, po? Po, normal që jem lidhje, kom edhe moshën i vogës, të që jem lidhje. Kur po martohë? Martesën është diçka që vish një procedurë, dhe në rëndësia dështë një janë. Unë e martesën, këm posë qef i vogël shumë me bu martesë ma dhe me këzunonë. Së më thëj se do me grabit? Jo, nuk këpuna për martesë ke fjalla, kërë në kënë i vogël këm posë qef me bu dorsën shumë të ma dhe. Si fmi që këmë ndru martesën. Po, me gjithë sen që e ka tradita jonë, po nuk ma lejon situata e Luginës Preshevës me festu dorsën në Kosovë. Kështë që këmë thonë atë, këmë vishë këmë e marë, këmë e pasë, një ceremoninë ashtë i familjarë dhe që atë mirë, shështë njërë, nërmanë me qitë në kafe, me dalë me pi, sa ashtu kështë dorsë me të e mija me alkohol nuk bëhonë, ama dhimbja ma e madhe është për Luginën, kështë që nuk e bëjë dorsë. Mirë, përmende alkoholin, shumë njerës të kritikojnë, shumë ki edhe fanës ato anës të kundër të kritikojnë, pasi që i shumë herë kundër të ki t'i pare të fest të mamë, por edhe gjendë gjdo herë në vende ku ka pija alkoholike, si ju përshkruan këtë Goldi? Pija alkoholike ka dhe me dojnë me një kafe me pi një kafe në mëngjes. Jo marrë me knullikon, po nëse den me pi një kafe me një lokal, ku do kofë, në sidomos në Prishtinë që jetoj, në shumicën e kafeve ku pi kafe, ka alkohol, deshte s'deshte. Une, më vjen keq për do që mendojnë ashtu, se fansat e mi nuk mendojnë ashtu, se do me thonë na jena njerëz, edhe, po, ama njerëzit, na jemi njerëz, edhe unë jam për atyune që njerëz, edhe asë unë që jemë diçka ma ekstra për njerëz, edhe unë për atyune që gaboj njetë. Ama se për kek se punë në për veti nuk e përdojnë alkoholin, s'kom qef më afru dikush nga të në tavolin, ka në erë nga bjenë në rastit, deshtëm, zdeshtëm, të afru dikush, po mundësia e parë që mi, po në kom qef më qu, ose më qu personit që është. Ama unë më vjen keq kur menojnë që unë jam hoqë. Adhe në që i në për komente, adhe në që i shë o hoqë, asë në adhe që unë e kom qef të që akon hoqë, për nuk jam se më kon hoqë, dhe vjen një farë shkollë me këri. I përmba është plotësish fes, pasi që e ke cekur në disa erë që je musliman, kjo kuptohet. Po, sa i përmba është? Plotësisht apo... Obligimet që nga ka dhonë Zoti, ato që e në 5 shtyllat e islamit, mundohë nga dhe informi përmbaj. Falni namazin?
Po e kryesore është. 5 vakte. Po 5 vakte, çfarë sa i ka vënë. Të ka zonë erë rasti ku kanë mas interesanti që ty të ka zonë që me bë falje në rrugë apo ku ta di? Ndodh me bo, ndalë në kanë njerë në autobane, bo e kanë njerë përshemë në thoi shumë rrugë e shkurë që du me më rrimë edhe me vo pak ma vonë, me falë. Po, ka rrasë kur falë në aeroplanë, dhe kur të më zanë me po, po, bilen njerë, se di ku e më konë, se di ku e më konë të shku e këm pasë nga të një, ju konë i huja i peke venë. Dhe dhe më konë në aeroplanë kështë me dy ullëse, në Itali për më do, sa se në Vienë, a i se di ku e më konë. Edhe unë e shtashtë anisa më kisha abdesa dhe ishke koha drejkës më zunë në nërë. Edhe u dashke më falë, edhe dhe sa shko, e kom qëtë dur të halë për më falë, e kërëm lirë, a e ditë që u kom të dash me dekë pitutës, a i ma shumë më tutë për meje të bja aeroplanit. Me qëfar qëlimi? Po, kom e di që ka menu, ka thona për na qënë nëjra, kom di që për bëna i sërë. Kështu që nuk, abdena është një diçka që njerët të keqë këpdojnë, të islami shdo të sen e bëm përveç që me mbyt dikon. A dhe kom qef me avdim me thonë edhe një herë, se apse kom thonë shumë herë dhe dhe me thonë e ka garantu Zoti që feja islam është feje paqe, sa dhe në qysh. Po ata që nuk e besojnë, ose që nuk e din vlerën e kësaj feje, ata e mendojnë ndryshe, ose mendojnë që s'mund një më konë praktikus, ose mendojnë që i lem për mas. Për kundra dhe vish njerë të ngritën një praktikus islami. Cilën doa e bën Golden Aga, kur t'bjen me flajt? Boj, ka lutjet shumë të që bëj. Ka lutjet shumë të se thonë cilën e është e sakt, mëj me të thonë në ashtë të spedi, ka të shumë të sa që qka të mbjen men, e vetë mi sen, e vetë mi sen, dhe më thonë që lutën edhe pas namazit, edhe ku bimë e fletë, i thonë, o zëtë, largom i të këqetë, rrumë anonën edhe shnetin, ku gjemë është në tjetër. Po, para se me këndu, bën e i doa, apo bjen shahadet, apo diçka e tilë? Jo, nuk ka puna që këtë du të me rronë shahadet, se me bu diçka shahadet, du me rronë të nkojnë, e vish këto përshemë, ose diçka tjetër. Ama kur dalë me kënu, e kom që vish me kallë. Vish me kallë. Mirë, Goldi. Je shumë aktiv, sa i përket me kallë. Si a del, për gjdo sen që bën bom, ti je prapasaj me një kongë të rej. Si a del, kush jenë dimësi që ndimojnë Goldit që me kallë aq aktiv? Êshtë Zoti. Veç Zoti do në më konë me këtu ku jam. I shkruam vetë gjitha tekstet? Po, inspirimi është direkt për zemrës. Lidhët me trua dhe me dorë dhe shkruat. Apo, kjo që jëmë të bone tash, është për shumicën është e mirë, po për atë pa kitë që jëmë të e shata ka më mlyp herë do kur. Ose kur të alo, ose kur nuk jam. Po kënë nga me artën të sa pëlqy dhe sa e një të knaqën? Një, në gjithë sen që e bëjë, një me knaqën ma të kam, po më për ati dë një pëlqyët ma shumë, në një pak ma pak. Konga është e artës, ideja u kone jam, ja, po konga është e artës. Është një bashkëpunim që kena bu me qef, se punojnë studjet e Don Arbas Vlovi i artës. Kështu që ka dojtë diçka e mirë edhe në moment duhur. Kom posë qef mi alon një kujtim, komtarës tonë, mi përmend. Edhe kom harru, dërejtarë mi përmend, i kërkoj falje, pa mërë për asë vitë cilën e kom harru. I kërkoj falje, bili kësha harru në do të prejshjeve, si në do të rënose, të gjimë shqitje, dhe shkaj dhe tjerë. Më ka thonë pse ki harru, jasi tani kanë që dokumente, e kësha harru një lojtarë kukelja, se di që batem një. Pasha Zotin, po i bëjnë Zotin që e kumë harru, se më thanë pëse nuk e kishti visë që katolik, pasha Allahin, si a kumë pasin ati kukel, asë di që ka... Cilë ti ke përmend? Kumë përmend shumë, po më bëta ka dhejsh ka së kumë përmend. Unë bëtë thome kumë harru të vend një temë, që më ka dhejnë më shumë të që atë gjimëshitin që e kumë harru. Se së konë, më vëqë e kumë shumë një falë listë, që a e në konë emrët, edhe për momentin së më ka jenë menë. Edhe kështu që për ato që e kanë menu, diku që u konë katolike ka lonë, pasha Allahin nuk e kumë lonë për ato. Asë temin e kumë harru lemo, ato që së kumë potë kërë farinat. Edhe një temin e kumë harru e qamë. Du me thonë publikisht, edhe në që ju se më ka ardhë keqë për diku që ka menu ashtu, se nuk jem të e bu, në e farë. Mi hi në hatër ose me bu diçka, po be, kur të bëjnë Allah dhjetë që aty s'ka kur farë. Do me thonë, Goldis apo ju kërkoj ndjes, apo ta quaj me mirë, sapo ju kërkoj falje të gjithë lojtarve të Kombëtares të cilve ju është harru pa dashje emri, për shkak se ajo dhjetë se ka qenë edhe shpejt e punume që zgaboj. Së puna për shpejt e kështë ashti një emër ose dy ma shumë, ku gjithë së më kishë kështu, ama një farë lise që e këmë gjithë në internet e këmë lipë, së më në futbol shqyën, i vetë në sen që këshiri futbol e Shqipnia. Po, po. Po do është kamë jemë përmer ma shpejt e këmë pojë lise në ati këmë shu që ata, atë në vishë që këmë kombinu me rima, atë në qëshë, ama pa kur farë të keqë, asë njënë të këmë arru. Po, kom qef me cekë se nuk ka diçka që i rri asajna që më rrujt për asaj që e kom bëho. Po thom, cili do koftë, unë e respektoj dhe e qmoj, po marë për asysh kush është. Po pra, Goldis, apo i kërkoj ndjes të gjitha atyre që është haruar pa dashje emri, pasi që si që ceku nuk shikon edhe shumë futbol, por i vetmi ekip cilin e shikon besoj që me
me zemër plot ta quaj, është kombëtarja Kuqeze. Dhe çfarë mesazhi do të kishe për ta pasi që u kualifikuan për të luajtur në kampionatin europian? Inshallah jeni mund zoti. Inshallah janë gjithmonë më të fortë. Neve na kanë për kraje, nuk jam pe aty në që kur të hupin një shaj, i dua edhe kur të hupin. Kështu që inshallah po them, është fati me neve dhe inshallah jena gjithmonë fitimtar, po më parasysh për futboll apo për çka do koft, kur jemi bash gjithmonë jemi të fortë. Faleminderit shumë. Dhe cili do të ishte mesazhi për Radio Televizionin Syri Blu, pasi që është i vetmi televizion këtu në Zvicër? Ju përshëndes. Ju uroj sukses për punën që e bëni. Ju përshëndes këtë shqiptarë që jetojnë në Zvicër. Po më parasysh pe fundit fund ka vjen në Gjenevë, Angola ka vjen. Ju përshëndes pe domthon kudo kofshi, ata pe kudo kofshi që janë cilët vend, po më parasysh janë Preshevës, a janë Shqipnisë, a janë Kosovës, a janë Iliridës ose Maqedonisë, a janë Malit të Zi, a janë Çamërisë, atë kudo kofshin. I du me zemër këtë, po më parasysh moshën, po më parasysh desen. Faleminderit që mbojnë gjithmonë Monika Renar, është Zvicra, është më bjerë me shku ka mos me kënu në për koncertet ndryshme në vishë, i vetë mi vend që më rrijet, anë mas koncertet të Zvicra. E ti në vetën ma mirë këtu se sa dikun në Kosovë apo në Prishtinë? Do shtë apëse është, ja, në sa punë ma mirë se në Kosovë në Prishtinë, po ma zë është se i përket vendeve që janë në diasporë. Në ashtë pak ma e vogëllë edhe ma e përthëkume dhe shofë të ngohen shqiptarë dhe më shtirë mundi gjithë më mirë. Faleminderit edhe prej teje shumë, gjithatë mirat.